Unioni me titullit kryesor të shtypit të shkruar për ditën e hënë 11 korik. Gazeta Panorama qelet me krye artikullin platforma Malaj PS të mos kopjoj nga PD modelin e liderit. Antarje kryesis të PS-s zduhet ta braktisin për asnjë ditë kuvendin, disa zyra në PS po keq përdoren. Në tej në faqen 4, shtet kreu i LDK, negociatat me PDK, Nikol Desi, pse po bashkohemi me ndokën ministrat që duhet të ikin. Në faqen 3, për Tiranën, sot beteja në KQZ për këshillin bashkiak. Në faqen 11, në Sarand, plumba për pronat plagosen pastrueset. Në faqen 6 dhe 7, flet e zëvëndës drejtori Juli Gjoni, projekti me IFC si do tjetë koncesioni rrugës Durrës Kukës. Në faqen 13, Burqiz, minatorët ultimatum macërë, gati për grevë urie. Në faqen 18 dhe 19, dhe zoni ishe dënuar atë regon arestimin dhe vitet e burgut, më akuzuan me 23 dëshmitar të rem, rëfimi i rukie ramës, si ma mësoj Beqir Baluku komunikimin në burg për mes murit. Në faqen 9, formula matura shtetrore si të logariten pikët për universitet. Vjej me gazetën shqiptare, PS nis protestat me 21 shtator, Edi Rama nis turin në bazë për zgjedhjet në parti, fresh, dorëzojmë qeverin 8 muaj pas 21 janarit. Gjykata kushtetuese shqyrton me 14 korrik ankesën e pensionistëve për pavlefshmëri të kodit. Selami i jeni sheheri, duam të shbëhen zgjedhjet. Mëtej në brëndi do të ledoni, Vasili Kahysi jeta më bërit të rritesha para kohe, në faqen 5, në Lazarat, PD Lutre Gjoveli, na vodi 4 këshiltar. Në faqen 10, rëfem polici, SBA, si e arrestuam Marian Rokun vraunën e bi. Gazeta Shekulli qelet me krye artikullin kontrata qeveria 78.6 milion euro për 5 helikopter. Detajet e kontratës, takimi Berisha Sarkozy që bleu mbështetjen franceze për parat e buxhetit të shtetit. Kontratës i shtohet edhe një helikopter VIP për kryeministrin. Mëtej në brëndi do të në zonit, trupi ende në morgë, 180 dit i zhdukur dhe i braktisur nga gjithë, Artan Kurti ra në koma në 12 janar, vdiq në 85 dit më pas. Gazeta Shqip, bankat islamike, katër fishojnë financimet, Sherefedin Sheu, marim kredi nga Arabët, se kam para dhe kushte për të mira. Flet për Shqip, i zëvëndës Ministri Financeve dhe deputeti i PD-s, krye negociatori disa marveshjeve me sjeveris dhe institucioneve të huaja. Mëtej në brëndi do të zonin në faqen 3, file Shqipria asnjë nga kriteret e Kopenhagës. Komisioneri i BE, vendi ndodhet në një rrugë qore. Në faqen 4, Berisha pritet të takohet me Metën, Idrizin e Mediun, nesër negociatat për ndryshimet në ekzekutiv. Në faqen 4, Kola, pushtimi italian më i mirë se komunizmi. Ambasadori shqiptar në Rom vlerëson pozitivisht pushtimin nga Duçja të Shqipërisë në vitet 40. Në faqen 11, dosja Meta, gjykata e lartë vendos sot gjykim më serrëzim, trupi gjykues kryesohet nga Dvorani. Në faqen 2, stafi i ri shtohen nën kryetarët, Basha pritet të mbajë një pjesë të drejtorëve në bashki. Në faqen 9, plas pushka për katet palije plagosen 2 gra, punëtorët e gjelbrimit në Sarandë janë jashtë rrezikut, sherri për ndërtimin që zëpamje në fqinjit. Gazeta Mapo qelet me krye artikullin Harasani, PS humbi për paftësinë e Ramës. Deputeti socialist kritika kreu të partisë. Pa rregulluar shtëpi nuk mund të rregullosh asgjë. Mendoj të gjithë tani e kanë kuptuar që ai nuk e bën dot. Shpresoj ta kuptoj dhe vetëm së fundmi. Sekretari për programin para lajmëron rinisjen e një lëvizje për ndryshime në PS. Edhe nëse nuk ja dalim, rëndësi ka që do përpiqemi. Nuk jemi pak. Mëtej në brëndi, Këshilli Bashkiak bllokohet ndarja e mandateve, Tirana rikthehet në kolegj në faqen 3. SMS të AKEP propozon ulljen e çmimeve nga 1 tetorje në faqen 9, ashtu si thirrje zanore, AKEP ka qelur një nismë edhe për ulljen e tarifave të SMS-ve për çdo kompani të telefonisë së lëvizshme që operon në vend. Në faqen 5, breshëri armësh për pronat plagosen dy pastruese në Sarandë. Në faqen 2, ngjela presidenti duhet t'i drejtohej Venecias për votat e gabuara. Faqen 15, artet ndryshojnë pikët e maturës dhe konkursit. Në faqen 7, stresi çon konfliktin me bombën në gjykatën e lartë. Në faqen 6, e së mura mendore mban peng për 3 orë tre fëmijët e saj. Vjen me gazetën Koha Jon, Fyle t'i jepet fund luftës politike për zgjedhjet. Komisioneri për zgjerim Stefan Fyle analizon situatën politike në vend dhe procesin e integrimit, a i bën apel palve për dialog. Në faqen 4, opozita Spartak Ngjela kërkesa në Venecia duhej bërë para kolegjit. Faqen 10, sociale, higjena mbyllen 8 kopshte dhe shkolla në Tiranë. Faqen 14, ngjarja e sëmura mendore merr peng familjen, kërcënon fëmijën dhe burrin. Në faqen 13, ekonomi, sezoni turistik, moneda vendase forcohet ndaj euros.
vijoj me gazetën 55, 10-ra telefonat të mbyllur për Edi Ramën. Në faqen 5 do të lexoni asnjë rezultati të majit s'mund të merret në shqyrtim nga trupat konsultative të BE-s dhe KIE. Në brëndije dhe pas humbjes në kolegj, Ramas heq dorë nga hileja e shtatorit që e mban peng në marrjen e statusit kandidat. Servet plumbi, shelet e brëndshme e kanë përçarë përsën, ajo s'vjen dot në pushtet. Pas dyzimeve për qëndrimin e tij, SBA i heq Pakistanit ndihmën prej 800 milion dollarësh. Gazeta Standard qelet me krye artikullin debatit të fshihet historia komuniste në parlamentarizmin shqiptar, vendimi i kuvendit për të rivlerësuar periudhën kur nis parlamentarizmi në shtetin shqiptar, kryqëzon mendimet e historianëve dhe juristëve, flasin studiuesit. Në faqen 3, PS ankimon në Venecia juristët pse nuk mund të anulohet vendimi i kolegjit. Në faqen 2, Berisha dhe Thaçi plan të përbashkët për integrimin e Shqipërisë dhe Kosovës. Në faqen 7, konflikti i pronësisë plagosen dy pastruese nga breshoria e armëve dhe sport. Në faqen 21, Tirana përveç Spartak Tërnavës ka dhe kohën kundër. Gazeta Metropol qelet me krye artikullin PS deputetët në analizë për humbjen ose fitoren. Parlamentarët, të cilët kryesuan grupet e punës, do të vlerësohen për komunat dhe këshillat e humbur, vlerësimet pozitive ose negative për çdo antar, llogarinë e detaje dhe për rezultatin e marrë në Tiranë, strategjia që do të ndiqet në selin rozë për parlamentin dhe vendorët. Mëtej në brëndi, shkolla lartë matura kriteret për degët me konkurim. Këshillat KQZ-n dan mandatet majorancat siguron votat. Mëtej do të lexoni mbledhjet biznesi diskutohen taksat e tarifat e makinave. Albanian Airlines zhbllokojnë llogaritë e kompanisë, rinis funksionimi i strukturave. Faqen 3, komisionet mbyllet hetimi ndaj shpenzimeve të kuvendit. Gazeta Integrimi qelet me krye artikullin William Burns, SBA mbështesin Shqipërinë për integrimin evropian. Deklarata e nën sekretarit amerikan të shtetit gjatë takimit me zëvendës kryeministrin dhe ministrin e jashtëm Edmond Hagjinasto. Mëtej në brëndi në faqen 5, rritja e rrogave dhe pensioneve nxit ekonominë shqiptare. Faqen 4, fluks turistësh në pika doganore rreth 13.000 vetëm gjatë fundjavës. Në faqen 2, Luan Rama, rezultati i LSI, konfirmimi i politikës së drejtë në shërbim të interesave të vendit. Dhe kalim të gazetat sportive, e nisim me sportin shqiptar, që le më krye artikullin Ska Bileta revoltohet një korë që tërë. Faqen 5 do të lexoni dy lojtarët ndëshkohen për loj individuale, para lajmërohet edhe Sukari Nalbani, Vajushi dhe Gocaj. Vllaznia Gjobit Sinanin por jashton Shtubinën. Flamurtari në faqen 7, Qipi në linjë të qet analizat priten më vonë. Në faqen 4, Tirana, Tafaj, Tërnava ka përvojë largime në kanë dëmtuar. Në faqen 2, mediat italiane, Tare dhe Tana, dy luftëtarë të lindur. Në faqen 19, Kupa Amerikës, Diego Maradona, disa idiot po tregohen të padrejt me Mesin. Vjojmë me Sport Express, qelet me krye artikullin Babi Tirana ime si BMW, rëfimi i mbrojtësit veteran, problemet, krenaria, aroganca dhe raportin me të tjerët, nuk jemi mësuar të jemi ndjekës, prak Tërnava do tjetë kapiteni i Bardhe Bluve. Mëtej në brëndi do të lexoni, prak APL, ëndra e kajmin Champions, një korë që tërë don të futet në Skënderbeu. Prak Jablonec, kapiteni Salkaj, si delekeqja kur fituam në Podgoricë, pse nuk thatë që e blem. Kategoria e parë për Gines Elbasani bojkot që në start. Seria A, tronditet Milani, Berlusconi është gati të shes. Starton sezoni Interit 5.000 tifos dhe premtimi i jetos. Kupa Amerikës, Pato Neymar, ku janë yjet, Brazili gjithë në akuz. Premier League, Schneider të United, prezantimi mund të vitë martën. Primera Division, Reali në SBA, tani Mourinho me rëqelësat e plotës skuadrës. Formula 1, rishfaqet Alonso, fiton dhe kërcenon besoj ende tek titulli. Gazeta Metropol Sport qelet me krye artikullin në Shkodër këtë casin dhëmbët të vllaznia kanë ndëshkime për jashtonë dhe para lajmërohen lojtarë. Në faqen 2 korçarët zhdukin biletat. Në faqen 9 të martën Schneideri bashkohet me djajt e kuq. Në faqen 8 këtë javë mësohet fati i Berlusconit. Edhe në faqen 12 kthehet Alonso dhe Ferrari në Silverstone. Edhe për ta mbyllur me Panorama Sport, e cila qelet me krye artikullin, plas në Shkodër ikën në Shtubina Gjop Sinanit, klubi paralajmëron Sukajn, Vajushin, Nalbanin e Gocajn. Në faqen 5, Skënderbeu, Super Premier Korçarët japin 150.000 euro për kualifikimin. Në faqen 4, Tirana me Slovakët vetëm humbje tentohet me rregullia. Në faqen 6, Dinamo e Gjafa, klubi do përfundoj si Partizani. Në faqen 7, Pogradeci, një fantazist sërb akord me liqenorët. Në faqen 8, Tomori na Sufi premton të rikthej dyrmishin.
Në faqen 2, parandinja e Gjafajt, fitojmë 1-0. Milan, kriza e Berlusconit, Trump Ibrahimovicin. Në faqen 14, Inter Schneider kushte Manchesterit, dua më shumë se Rooney. Në faqen 18, Maradona mbron Messin, idiota i që e shan. Në faqen 17, Gjermani, Henkes, Barça e bugur po Bayerni do jetë special. Në faqen 90, kategoria e parë, Babalëku, trajneri i Lushnjës, Elbasani, titullarë duan rogë. Në faqen 11, Jasi përfitoj Zvicra nga lufta në Kosovë. Dhe në faqen 19, Alonso triumfon në Silverstone.